Marrëzi në Greqi, ashtu si që ka ndodhur shpesh. Në përfundim të derbit nërmjet Olympiakos dhe EK të Athinës, tifozët vendas pushtuan fushën dhe nisën gjuetin ndaj arbitrit. Olympiakos u thye me shifrat 3-1 nga rivalët e përjetshëm. Humbja rrezikon të jetë një dështim për sezonin, pasi komplikohet edhe kualifikimi në Champions League. Megjithatë, sipas bardhëkuqjve, fajin e kishte vetëm arbitri i ndeshjes, Davide Massa, me të paktën 4 vendime të diskutueshme. Pretendimet ishin për një penalti të padhënë në pjesën e parë, një karton të kuq të paakorduar për Szymanskin për miqt, një penalti bujare për avantazhin e përkohshëm 2-1 të AEK-ut dhe një faull i paakorduar në momentin e golit të tretë të miqve. Pas fshëllimës finale ishte vetë presidenti i Olympiakosit, Marinakis, ai që nxiti tifozët të hynin në fushë. Nga ai moment nisi ndjekja ndaj gjyqtarit të takimit me xhaketat e zeza që arritën t'i shpëtonin turmës duke u futur në dhomat e zhveshjes. Imazhe dramatike në stadiumin Karaiskakis vijuan me policin që hodhi gaz lotësjellës për të shpërndar tifozët nga tereni i lojës. Pavarësisht akuzave të Olympiakos se nga arbitrimi i turpshëm e gjithë Greqia është e neveritur, kjo ngjarje nuk i shërben imazhit të futbollit helen. Më 16 gusht në këtë stadium do të luhet finalja e Superkupës së Europës, ku fituesit e Champions-it dhe ata të Europa League do të duelojnë për trofeun e parë sezonal.